Letën përshëndetje, falenderoj shumë që pranove të jesh pjesë e kësaj interviste. Për gjithë ata të cilët e njohin dhe nuk e njohin, Lajdon Mymeri, në fakt kudo në rrjetet sociale ne marrim një përkufizim me dije superioriu Shkodran, pjesë e ekselencës dhe gjithçka tjetër për cilën do flasim më vonë. Por kush është Lajdoni nëse marrim një përkufizim të përgjithshëm? Faleminderit për ftesën, rreth parë. Lajdoni, atëherë për mua është thjesht njëri i thjesht që mundon të ecë përpara një jetë e tij, ka këto synime dhe do bëj çdo mos për të arritur ato synime. Dhe kjo është Lajdoni për mundin tim. Sot jeni pjesë e një nga universitetet më të mira në fakt botës, por nëse marrim fillimet e tua, pjesën e studimit para universitare e ke mbaruar në Shkodër, cilat janë rrënjët e studimit? Atëherë, deri në vitin e dytë të gjimnazit, kam qenë te kolegji turk në Shkodër. Pastaj, pas kolegjit turk, unë shkova në Itali dhe kam vazhduar shkollën në Itali, ku bëra 2 vite të gjimnaz atje, në Trieste pra, quhej UWC Adriatic, dhe kjo dhe më ka ndihmuar shumë të vazhdoj edhe universitetin atje, ka qenë një katapult pra për mua. Si ishte kryimi i lidhjeve për shkuar në të pjesë studimin në Itali? Atëherë, kjo shkollë është një pjesë e disa rjetë e shkollë pra, ku janë 17 shkollat të tjera në gjithë botën, dhe kjo ku unë studiova është një nga shkollat që delegojnë pra shqiptarë çdo vit. Ne kemi një komitet shqiptar, pra komiteti UWC Albania, e cila çdo vit jep bursa për nxënësit që shkojnë në këto shkolla, ku gjithmonë ofrohet edhe një vend për në Itali. Prandaj edhe unë këtë zgjova dhe përfundova në Itali për të përfunduar të studimet e gjimnazit. Si ishte eksperienca 2-vjeçare jote në Itali? Eksperienca kisha thënë më e bukur e jetës time, sepse akoma isha duke u rritur, kisha të lirinë për të njëjtën kohë dhe kisha nevojë të studioja, dhe është komplet pra në dorën tënde se çfarë do bësh ti me jetën. Këto hapat i kishe gjitha mundësitë para tet, po thjesht doja të duhej të mësoje pra. Ta kishe qartë planin të studimit dhe të ecje për para, dhe këtë e përdora shumë, po të njëjtën kohë dhe arritë të mësoja shumë nga kultura ndryshme. Në këtë shkollë do të thonë shkojnë afërsisht 95 vende, pra student nga 95 vende, dhe të jesh pra në një fshat vogël të Italisë me rreth 200 student nga 95 vende ishte diçka shumë mahnitse. Mm-hmm. Për 2 vite ajo është një eksperiencë shumë e mirë dhe më ka hapur gjithë domethënë horizontet. Kam mësuar shumë nga kultura ndryshme. Dhe aty edhe ndoshta i kam hirë edhe pak më tepër me çejf kcimit sa të mësova shumë për kësime të ndryshme të botës. Si ishte shkëputja? Duhe një sërë që nga familje, që nga shëqëria në Shkodër që kishe kryuar prej 16 vitesh? Shkëputja ishte pak e vështirë, si të mos moshën 17 veqare, por edhe nuk isha aq i vogël ta bëj atë. Italia është afër, gjithashtu prindrit kanë ardhur, kanë vizituar. Me shokët kam ndenjur kontakt, kanë kontaktuar, kemi bërë video call, shpesh herë, pastaj normal ka ato vështirësit, ka mallin, ka momentet e vetmis, por gjithë bon nja del. Që gjithë të formojnë. Pa, e vërtet është. Pas Italis, cili ishte rrugtimi? Atëherë, pas Italis, pra kur isha në vitin e fundit Italis, kam hedhur aplikimet për në shkollën e Amerikë, ku më dollen disa opsione, por zhvilla në Universitetin e Rochesterit. Ajo ndodhet në shtetin e New Yorkut, të në periferi. Kjo ishte zgjedhja ime për arsye sepse unë jam njëri që i pëlqen shumë këto kërkime shkencore, dhe kjo ishte një universitet që njihej për kërkime shkencore, dhe kjo ishte edhe zgjedhja ime. Djali i dy mjekëve, le themi, nuk kishte se si të mos kishte të injektuar pak mjekësin në vendet e tua, po dhe shkove edhe më larg. Po, e vërtet. Mua më pëlqen më tepër të merrem me kërkimin, më tepër se sa me pjesën e pacientit, edhe pse mua më pëlqen shumë mjekësia dhe atë si deg jam fut në inxhinierim mjekësore. Më pëlqen më tepër të merrem me pjesën e një eksperimenti ose gjeje një kurë të vërtet, më tepër se sa të merrja me një pacient, pra. Nisja e studimeve, le themi, shkuara jote në Amerikë, si ishte? Shkuar në Amerikë ishte goxha vështirë, duke filluar që nga aeroplanet që ishin, dhe thënë,
njëri pas tjetrit, rrugas gjati rreth 30 orë, 28 orë, më duket të që ka qenë fluturimi i parë dhe isha komplet vetëm. Prindërit nuk kishin vizën që të vinit me shoqën ose diçka të tillë, po edhe unë isha 19 vjeç, mund ta dilja. Mund t'ja dilja, pak e vështirë, normal. Fillimi sa të orientohesh, aeroportet janë gigante dhe duke si kur humbë në të. Shkojnë për destinacion. E vërtet, por pas taj ja kam dalë. Dita parë ka qenë shumë e vështirë, kur kam rritë në Amerikë, sepse i qëtë vonë, do e gjeja taksi, por isha që i lollër s'kisha sforcë të kërkoja. Shkolla, me që kisha mritur vonë dhe nuk kisha autobuza nga shkolla, duhet të gjeja qilësat e dhomës, nuk ishin qilësat e dhomës askund, pra shumë lodhje. Shumë lodhje. Por që e dole? Normal. Dhe i vetë në mes të New Yorkë? Po, ashtu është. Kështu ishte fillimet e tua? Po. Me pas? Pas mund të them që aty filloj lufta vërtet në fakt, e ishte një sprovo. Fillojnë mësimet, fillojnë klasat, filluan net pa gjum, që aty nuk kanë baruar, pra që në atë kohë. Vetëm studio, dalje minimale, pra, më të për të ambientuar vetën me Amerikën, sistemin Amerikan. Dhe këto ishin sfidat më dha, që nuk i pritja që ishin kaq diferencat më dha që kishin, por është e vërtet që jemi komplet botë ndryshme. Mm-hmm. Cile ditë ishte ajo? Atëherë, për mua pjesa më e vështirë ndoshta ka qenë kultura sociale. Ajo është më e ftohtë në përgjithësi, përveç klimës që është shumë e ftohtë aty ku jam unë, dhe vetë njerëzit dhe vetë natyra njerëzve është goxha e ftohtë. Dhe ne jemi mësuar që të rrokemi, puthemi sa shikohemi, është stili europian që është shumë ndryshë nga ato. Dhe kur më shikoni duke puthur në faqen ndonjë për shokët mi europian ose që shokët mi europiane që vinin, ato që diqin dhe thonë, wow, që janë këta, pra. dhe jo, kultura për shemo që ne kemi dalim kafe, të bëjmë një muhabet, ato e kanë shumë më ndryshe, nuk e kanë fare këtë gjë. Është një shumë më dinamike, pa, shumë më punë dhe studime. Është më shumë punë dhe studime. Biomiksia qëfar studion, sësështë? Inxhinieria biomjekësore është pra bashkimi i inxhinierisë dhe mjekësisë ku me anë të formulave pra inxhinierike me një metodë inxhinierike ti arrin të zgjidhësh disa prej problemeve të mjekësisë. Pra ke një metodë inxhinierike ndaj problemeve mjekësore dhe të shëndetit. Kjo është kryesorja, pra edhe ndahet në shumë fusha tjera, ku mund të jenë për shembull lentet e syrit, mund të jenë pajisjet që përdorin për shembull dentistët. Mund të jenë shumë lojshme i gjërash, qipa që venë në tru. Dhe këj fundit, me sa di, ke dhe lëtejmi fokus. Va, këtu, sepse unë bëjë dhe dy fokuse në inxhinieri kimike dhe gjithashtu në neuroshkencë, këta janë koncentrimet e mija. Dhe këtu pra dhe unë duhet futem të pjesa qipeve të trurit, por këta studioj si da në të bëndekë. Duke bjuar me pjesën e studimeve, keni marrë pjesë në dhonjë prej projekteve të kërkimeve shkencore? Po, atëherë gjatë semestrit të parë dhe pak nga semestri i dytë kam bërë ca kërkime me një profesor të biologjisë. Kërkimi ishte rreth majmunave dhe si ADN atyre ndryshonte ndaj traumave, pra i jepte një lloj shoku elektrik dhe pastaj ky shok pra shikohej se si ato reagonin. Ai ishte një shok krejt i thjesht edhe i vogël dhe pastaj merrej ADN-ja e majmunit dhe analizohej dhe shihej ndryshimi. Pra ideja se si kalon të trauma në pjesë të ADN-s tënde. Sa të rëndësishme, sa të nevojshme, sa shumë formuese janë gjysmarja në kërkime të tilla, në internshipe të tilla? Ato janë gjëja më kryesore në universitet. Në fakt, unë po them unë për gjithë Amerika, është universitetin thjesht për një mënyrë për të futur një internship, apo një tip researchit, sepse në fund të ditës kur ti futesh dhe thënë në fushën pra tënde, duhet pak experience, duhet ajo experience që ti ke marrë në internship. Dhe vetëm anë saj, pra mund ta duke hyrë një universitet tjo si ishte kjo Rochester, që ka shumë facilitete dhe ka hapsira për të ndihmuar
dhe për t'i dhënë mundësi studentëve, vetëm anë saj, pra mund ndihmojnë të futesh në karrierën dhe në fushën tënde. Që në fillim e ti kishe qarta objektivat, fokusin të ndledun, apo ishte si ajo pas taj që sa më shumë kalon një kohë, që më shumë rriteshin për të shmërit dhe kërkesat dhe i vetës? Më shumë kjo e dyta, normalisht Amerikat e ka këtë gjëtë mirë që t'lejon të zgjellësh degën me kalimin e kohës. Unë fakt kam aplikuar për biokimi dhe neuroshkencë kur kam hyrë, dhe pas taj kam ndryshuar pra degët me anë kohës. Ideja ishte që duke parë ku isha vetë, ku isha me klasa, cilat klasa që kisha përvuar për më pëlqenin. Amerika është ka këtë sistem që të lejon me marrë disa klasat nëryshme nga filozofia, mund të bësh matematik, mund të bësh gjitha për herë dhe sa ti provosh, e pas ta i zgjell vetë se qëfar të pëlqen. Cilat janë sfidat më të mëdhaja apo më të rëndësishme cilat një student i ri shqiptar përballet? Sistemi i si jepet mësimi në auditore që janë gjigande, janë auditore për edhe ndoshtë 200, 300, 400 karige, dhe kur shikon gjitha të nëzënë se gjitha të, dhe nuk një asë një, është shumë e vështirë në fillim. Po ashtu edhe nga ana profesionale për të kryuar një raport me profesorin, është shumë e vështirë, kur ti nuk e bën vetën që dalohesh, pra duhet të qesh dorën, duhet të flasësh me profesorin në fund, që nuk është se kemi shumë në kulturën tonë që pedagogu hyn në klasë e pastaj del sa mbaron mësimi, kurse këtu duhet ta kapësh profesorin, të flasësh me të natë, sepse ata vetë e kërkojnë këtë gjë, vetëm anë të saj mund të bësh pra një formë lidhjet. Ka një lloj meritokraci absolute? Absolute mund të them edhe po edhe jo, nuk është absolute, definitivisht. Nuk është absolute, definitivisht. Ka vende që është me të vërtet meritokraci absolute, pra në për kompeticione, në për gara, atë është meritokraci, por kur është se sistemi plot, jo, ka problemet e saja. Po them edhe vetë kur flasësh me profesorin, vetëm anë të lidhjes që kemi profesorin, do njëherë ai të ofron një vend punë, mund të ofron një internship, me qëtë një dhe kej pra një raport. Pjesë e vetëm 2% të nxënësve excelente në gjithë botën, si do të ndihesh kjo? Nuk është se mendoj shumë, nuk është diçka që mendoj, por... Që të mos ndihesh nga gjithë kjo... Normal, modestia duhet, është thjesht diçka një krenari, diçka që më bën mua të ndihem krenar, diçka që edhe thjesht më motivon të ecë përpara. Unë momentalisht kam marrë një punë të re që do e filloj këtë semester. Do jem asistenti profesor biologjisë, ku do jap mësim pra dy herë në javë. Kjo është gjëja më interesante për këtë semester që fillon. Pjesa tjetër mund të them që kam dëshirë të hynë në një laborator tjetër tani, pak më në fushën time, ku merremi me tendinat e pritshura të që dëmtohen pra tendinat ose ligamentet në kafsh dhe do në shikojmë se si mund të shërohen edhe një herë pra vetit kuruse të trupit, si mund të i analizojmë, si mund të i përdojmë për vetëm. Si të erdi u firda e të qënërit asistent? Po, ashtu duke marrë notat mirë, duke folur me profesorin, duke rëndësy, është e nevojshme. Nëse marrëm një ditë tënde në New York, si nis? Zakonisht nis nga ora 7:30, ku zgjohem, shkoj në Mainz, mund të marrë një brioche ose një gjevrek me një kafe, pastaj shkojnë në klasë, varë kur mund të filloj disa ditë të filloj më herë, disa ditë pak më vonë. Pastaj do vazhdoj të shkojmë sim, do shkojmë laborator, do ha drejk, kthehem edhe një herë në bibliotekë për mësuar. Dhe sa herë që kam një klasë, përfundoj klasën, kam pak pushim edhe një qerë kërë tjetë, shkojmë në bibliotekë, ose ullim në karigen më të afrët, salën më të afrët, ku mund të ullim, dhe vazhdoj të mësaj diçka. Pra është ishtë një balans mes mëso, ha, pusho. Sa orë në ditë studion? Në varion, po zakonisht është nga 8 orë deri në 10-12 orë. 8 orë studim? Po.
tek ne edhe punë, nuk bën flota. Po, pasë unë zakonisht studioj nga darka, aty e kam në mirë. Fundjava, t'jep një mundësi tjetër më ndryshe, apo vazhdojnë le temi që përgatitesh për fillim javë? Fundjava, të mundësën e të ndoshta pak për të pushuar me tepër, për këtë është frytëzojnë fundjavën. Normalisht mund të dalë ndo një herë, zakonisht e kam vetëm një ditë në fundjavë që e bëj pushim me të vërtet. Pasaj ditë e tjera mund të bëj pak më shumë gjumë, do është ose e kam më të letë rendimentin e të studiuarit e ulli pak. Por nuk është se bëj ndo një gjë shumë, nuk është se dalë atë shumë më tepër me shokë që mund të shkojmë dhe në qëndër qytetit, pim diçka ose hajmë diçka, bëjmë ndo një gjiro. Shpesher kur kam pasur edhe pushime më gjata me shkollën, kam shëtitur pak, kam ik deri New York City, kam ikur në Universitetin Cornell, ku kam takuar ca miq të tjerë etj. Po jo se bëj ndonjë lëvizje shumë. Shoqëria jote tashmë atje? Nga se përbëhet? Kryesisht nga studentë ku janë edhe nga ato, nga rrjeti i shkollës ku vi, pak a shumë pse kemi kaluar një gjë të përbashkët, pra dhe pse isha mund të kenë qenë në shkolla tjera, por i njëjti sistem, pra me nxënës internacional. Normalisht kam edhe shok amerikan, pra këtë vit do jem në një apartament me 6 amerikan, shok amerikan që kam bërë. Dhe kështu, pra është varian, është shumë lojshmëri dhe mua më pëlqen shumë se filloj me mësojmë përsëri për kulturën njëri tjetër dhe kam një shoqe nga Armenia që sa herë që më shikon, dhe thënë në rrugë, më shë dhe më thëtë përshëndetje, ose më thënë, kam sërë të fjallet. Në mërë që këmë bëjnë. Po, që këmë bërë fjallet, po. Të ardhme në më vonshme, po. Shë sigurisht aty ku po merë dhe dijet, shë një rikëthim të mund shumë për të ardhër dhe për të kontribuar në vendlindje? Atë si opcion gjimon e mendoj se në një të ardhme, nuk e di kur, eksaktësisht, mund them, do kisha pas që të riktheja dhe të jepja diçka kundrejt Shqipërisë. Unë kur kam bërë intervistën për të shkuar në Itali i Biles, më kanë pyetur edhe ato të komitetit shqiptar që nëse ne ta japim këtë bursë, a do i rikthehesh pas Shqipërisë në një kohë të ardhme, dhe unë gjithmonë them po. Edhe kjo nuk ndryshon kur, pra unë kisha pasur shumë qejf që dhe unë të ndihmoj në zhvillimin e vendit tim dhe të riktheja dhe një dijet që kam marrë. Kurse nga ana personale, çfarë shoh tani është ose do i futem tregut punës pasi që të kryej pra diplomën dhe të bëj një ose dy vite experience pune dhe ndoshta vazhdoj një master ose kaloj direkt në master, varet se si më shkojnë aplikimet e shkollës. Aty Amerika ka këtë të mirë që kur aplikoni si një student i shkencave, me diplomë shkencore, ajo tarifa shkollës paguhet komplet nga shteti, edhe nëse je i huaj ose i jashtëm, pas biles dhe paguhesh ekstra. Pra ideja është që shkollën e ke falës, po paguhesh ti është një shkollë, edhe është... Një farë mënyrë paguhet truri, pa, sepse kam gjithë të gjithë një pa tjetër pjesën e... Sigurisht Amerika është në mundësi të ndaja, por nëse rikthesh në Shqipëri, nuk e di ku e gjendeten, apo le themi çfarë mund të bëj? Por unë e shikoj, do të thon, nuk jam i sigurt, nuk mund të them 100% ku e shikoj veten në Shqipëri, por e di që duke krijuar ndonjë lloj kërkimi ose duke aplikuar këtë lloj kërkimi që mund të bëj në Amerikë, këtu në Shqipëri, ose duke hapur një research center, diçka të tillë pra. Të vazhdoj ato të pjesa kërkimore, normalisht edhe vullnetarizmin që unë është pjesë e imja, do bëj diçka, do gjej një mënyrë për të rikthyer diçka Shqipërisë. Sa herë vjen që shet diçka ndryshe në Shkodër? Çfarë duket që ka ndryshuar, për mirë ose jo? Për mirë ose jo. Shkodra, për mua më jetet Shkodër, sa herë, ne që levizim dhe jemi jashtë që ohem të ndryshimet sa do të vogla, më duket Shkodra si kur a gjallëru këto vitet e fundit, dhe më thonë këto dy vitet e fundit, a gjallëru këto gja. Ndo është alë se unë jam këtu me pushime, kam perspektiven tjetër, normalisht, por kjo është gjallërimi, kisha thonë, më duket si kur njërësit janë pak ma busëshejshën, ndo është tamë.
nga prindrit, çfarë merr gjithë kohës le të themi si pjesë asaj çfarë kanë thënë ose çfarë kanë orientuar, cilë është fraza që ndoshta e merr me vete apo çfarë orientojnë tashmë? Në fakt nuk është nga prindi kjo, po është nga gjyshja, nga mami. Habuk nan. Edhe është ishte kjo fraza që sa herë që thotë ndo një histori një student që ka ikë jashtë, a rikëthyrë se nuk ka hangër buk mirë dhe nuk e ka ushqyrë trunin mirë. Dhe sa herë që ndo një herë thëmë, po rikë tu se po përtoj që ka derin mencë. Dhe gjoj gjyshe në të habuk nan, dhe thishtë qohën... Ka mojnë e kujlibrin edhe për të ushqyrë, vetëm stomakën për edhe mëmbje. Po. Sepse për pjesën nëse janë bërë krenare se jo, s'kemi nevojë të pyesim dihet. Normal. Dihet. Por jemi më shumë po flitet për ty në Shkodër, por jo vetëm, si bën ndjesh kjo? Familja. Kjo është edhe kjo pjesë ndoshta që nuk e thash ndoshta të pyetja më parë, por është edhe ideja që Shkodra tani po zhvillohet dhe këto gjëra ndoshta janë minimale për të promovuar rinin, për të dhënë domethënë njerëzve këto platforma që ne kemi momentalisht një lloj force, një lloj inkurajimi që edhe unë mora. Dhe normalisht falenderoj gjithë ato që kanë mundësuar këtë gjë. Por më duket diçka që ne nuk e kemi pas dhe tani është gjë shumë mirë që po i japim një lloj fokusi rinis dhe kësaj pjese për zhvillimit, sepse rinia është vetë për zhvillimi i këtij vendi. Mos keni frikë me gabu, mos keni frikë me hup një vit, me hup dy vite, shpeshherë ndodhin gjëra që nuk e presim, me eksperimentu sa më shumë, gjithashtu me provu gjëra të reja. Edhe që se keni qef me me fut një kurset që ju nuk e keni menu më përpare me fut, me profu gjana të reja, ose do e vogël tjetë, me shku një kafet që e keni pa në Instagram që ka hap një kafet të reja, me i ba këta gjana të vogële, sepse edhe vetë ju mund të merë një dje që nuk e keni prit, keni gjeni një hobi të reja, po përgjësi mund të bëni më të plotë si njerës, të me thamë provoni gjana dhe shtrini më të i për horizontin. Falenderoj shumë, jam shumë e sigur që për ty do të flitesh shumë në vitet vjuese, kështu që jam shumë e lumtur dhe falenderoj shumë për këtë intervistë. Faleminderit.